Ish ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Greg Delaui, i ka bërë thirrje pesë vendeve anëtare të Bashkimit Evropian që ta njohin pavarësinë e Kosovës. Përmes një postimi në Twitter, ai ka thënë se në këtë mënyrë ato kontribuojnë për paqen e qëndrueshme në Ballkan. Është padyshim koha që Spanja, Kiproja, Rumania, Slovakia dhe Greqia ta njohin realitetin e pavarësisë Kosovës dhe të kontribuojnë për paqen e qëndrueshme në Ballkan. Ka shkruar ish ambasadori, teksa ka shpërndar edhe një shkrim të kolumnistit dhe asistentit kërkimor nga Spanja, Juan Garcia Nieto, ku flet për Kosovën dhe domosdoshmërinë e njohjes nga të gjitha vendet e Unionit. Në shkrimin e tij, Garcia Nieto ka thënë se refuzimi me kokëfortësi që Kosova të njihet edhe nga peshqja e BE-s dëmton politikën e jashtme të BE-s në Ballkan dhe perspektivën e Kosovës për shtetësi. Në veriun e Kosovës, dihet se ka organizata të mirë armatosura, të dirigjuara nga Beogradi zyrtar, prandaj operacioni policisë së martës së 5 gushtit është tetë i duhur dhe duhet të pasohet me aksione të ngjashme, kanë thënë njohësit e çështjeve të sigurisë. Veriu është i armatosur deri në dhëmb, thotë ish komandanti forcës së sigurisë së Kosovës, Kadri Kastrati, dhe thekson se është shumë e nevojshme që këto aksione të vazhdojnë. Antarët e brigadës së veriut janë të përgatitur në Serbinë, të trajnuar mirë, kanë strukturë organizative, kanë vijë komanduese dhe janë të gatitur në rashk të Serbisë për ndarjen e Kosovës apo ndarjen e asaj pjese të Kosove, nëse është nevoja dhe me dhunë, deklaroi Kastrati. Me 5 shtator, policia e Kosovës njoftoi përmes konferencës jashtëzakonshme për media se ka konfiskuar sasi të mëdha të armëve dhe fishekëve, edhe të gjitha dyshohen të jenë materiali grupeve si Brigada e Veriut. Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi në një bisedë me student të marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin Leiden në Hagë dhe diplomat të rinj foli mbi prapavinë e procesit të dialogut me Serbinë dhe marrëveshjen bazike të arritur këtë vit. Marrëveshja duhet të zbatohet në plotni, pa vonesa dhe pa kushtëzime përmes një plani të sekuencimit të drejtë të balancuar e gjithëpërfshirës. Tha Bislimi teksa foli edhe mbi mbështetjen e gjerë të qytetarëve ndaj antarësimit në familjen evropiane. Me rëndësi është fuqizimi i mesazhit se Kosova, përmes dhe institucioneve të saj të maturuara e të përgatitura, është e gatshme të bëjë hapa në këtë proces pasi Bashkimi Evropian është vizioni, fati e destinacioni ynë, deklaroi Bislimi duke shtuar. Sinjali që japin edhe raportet e përpiluara për Kosovën, siç është vetë ai i Komisionit Evropian, i cili dëshmoi suksesin e vendit tonë, mund të përdoret si kriter matës për të treguar se Kosova e meriton statusin e vendit kandidat. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj ka thënë se procesi i dialogut është zvogëluar rreth gabimeve strategjike të Kosovës. Ai është shprehur se Kurtit dhe Osmanit i është bërë qartë se duhet leje që forcat e policisë së Kosovës të hyjnë në veri. U pa qartë edhe njëherë se me dyshen Osmani Kurti, procesi i dialogut është zvogëluar rreth gabimeve strategjike të Kosovës dhe jo interesave të saj, kur nga selia e NATO-s u tha se Kosova tani duhet kërkoj dhe leje nga KFOR-i për të vendosur forcat policore në veri. Ky është lajm i keq, ka shkruar Hoxhaj në Facebook. Nga NATO, presidenti Osmani përmendi dhe veriun e Kosovës dhe çështjen e sigurisë për shkak të grupeve kriminale, por u shpreh se do të punohet me aleatët që të zgjidhet kjo çështje. Në kryetari LDK-s Lutfi Aziri ka thënë se qeveria e Kosovës duhet të marrë seriozisht mesazhin e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg, i cili kërkoi nga autoritetet kosovare që të konsultohen me aleancën para se të ndërmarrin ndonjë veprim që mund të kërcënojë sigurinë e veri. Ai theksoi se janë ndërmarrë hapa në lidhje me krizën e fundit, e cila ka sillë rritjen e kompetencave të KFOR-it. Mandati i KFOR-it është i kufizuar dhe po i afrohet misionet e tij final. Kriza e fundit në katër komuna ka shtuar dhe numrin e forcave të KFOR-it. Rritja e numrit të ushtarëve nuk është lajm i mirë për Kosovën, ka theksuar Aziri. Duke komentuar takimin e Kurtit me Vucic, i cili pritet më 14 shtator, Haziri thekson se në fokus të bisedës nuk duhet të jenë vetëm deskalimi situatës në veri, por dhe lehtësimi masave të vendosura nga ndërkombëtarët. Deklarata e kryetarit të Kuvendit të Kosovës Glaus Konjufsa se nëse Kosova dhe Serbia nuk arrin të dakordohen për mënyrën se si duhet zbatuar marrëveshja bazë, atëherë mund të shkohet edhe në arbitrazh për interpretim të agreementit për studiuesit e marrëdhënieve ndërkombëtare, përveç se është e pavend dhe jo realiste si mundësi. Për ligjëruesin e shkencave politike, Dritor Arifi, kjo nuk është e mundur pasi që sipas tij në krye të herës një gjë e tillë nuk e lejon vend ndërmjetësuesi i procesit dialogut dhe kumbari i marrëveshjes Bashkimi Evropian, sepse do të ishte zhvlerësim total dhe humbje e madhe e kredibilitetit të Unionit. Arifi, i cili në mënyrë kategorike përjashton një mundësi të tillë, thekson se në këtë fazë BE do t'i japë fatin Kosovës dhe Serbisë që ta implementojnë akordancën në kohë reale.
Bëja e kësera dhe nuk do të le hapësir palveç të manovrojnë me mëzbatimin e marveshjes, jam e bindur që Unioni Europian nëse dëshiron të tregojt faktor stabiliteti, atëherë duhet të imponoj zbatimin, nëse jo atëherë bëja e hum komplet kredibilitetin, deklaroj dritur Arifi. Në anën tjetër për Mazlum Barali, unë profesor në çështje juridike kushtetuese, plani për të dërguar marveshjen e Brukselit orit për interpretim në arbitrash, dëshmon se Konjufsa nuk po jeton në botën reale. Presidentja Kosovës Vjosa Osmani është takuar me Julian Smith, ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në NATO. Smith ka thënë se SBA-ja vazhdon të mbështesë avancimin, stabilitetin dhe prosperitetin në Kosovë. Ritheksova se Amerika do të vazhdojë të mbështesë avancimin e stabilitetit dhe prosperitetit në Kosovë, duke ecur drejt synimit të saj për integrim euroatlantik dhe në Ballkanin Perëndimor në tërsi, ka shkruar ajo në Twitter. Osmani ka qëndruar në selinë e NATO-s, ku ka pasur edhe një adresim për audiencën e Kosovës. Ajo përmendi dhe Unë e Kosovës dhe çështjen e sigurisë për shkak të grupeve kriminale, por u shpres do të punohet me aleatët që të zgjidhet kjo çështje. Drejtori i zyrës për Kosovë në qeverinë serbe, Petar Petković, ka thënë që është e qartë se Vjosa Osmani nuk ka kaluar mirë në bisedat me përfaqësuesit e NATO-s në Bruxelles, ku asaj i është qartë se forcat speciale të policisë nuk mund të shkojnë në veriun e Kosovës. Kështu në gjendje paniku dhe pafuqie, ajo ju drejtua edhe një herë gënjeshtrave dhe teorive konspirative, duke akuzuar Beogradin për gjithçka dhe për çdo gjë. Prandaj edhe një herë doli si jo serioze dhe qesharake, deklaroi Petar Petković. Ai po ashtu theksoi se Osmani e udhëhequr nga bindja se duhet të gënjehet sa më shumë, që gënjeshtrat kaloi si e vërtet, është mashtruar sepse e ka lejuar veten të mendojë se po bisedon me njerëz të painformuar dhe sylesh në Bruksel, të cilët megjithatë e shohin qartë situatën në Kosovë dhe pa dilema, kurse në Prishtinë e njohin se kush është fajtori për destabilizimin teren. Petković tha gjithashtu se përpjekja e Prishtinës për të gjetur alibi për tentativën e spastrimit etnik të serbëve nga Kosova në ndikimin malinj të Beogradit nuk mund të shkojë më askund. Këtë Osmani e mësoi më një herë nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s, duke i dhënë asaj një leksion në një konferencë përshtyp, ku ajo u prezantua si zonja Osmani nga Kosova dhe ku ju tha qartë se policisë do t'i thuhet stop dhe nuk mund të shkojë në veri, u shpreh Petković. A i kujtoj gjithashtu se në mars të vitit 2004, NATO-ja dëshmoj mizorin e shovinizmit mas shqiptar në Kosovë dhe shtoj se është i bindur se askush, as në Bruxelles, nuk i shikon me simpati për pjekjet e Albin Kurtit dhe bashkëpunëtorve të ti ideologjik për të provokuar një përsëritje të pogromit të marsit dhe një luftë të re në Ballkanin Perëndimor.